Jeni duke ndjekur drejt për së drejti ABC Live në ekranin e ABC sigurisht. Do të flasim në këto momente për sa i përket fushës së arsimit, por sidomos për maturantët e këtij viti, për provimet e maturës dhe kontestimet që kanë pasur kryesisht me provimin e fundit që ka qenë lëndë me zgjedhje, lënda e biologjisë. Maturantët kanë deklaruar se ka qenë i një niveli shumë i vështirë, madje disa prej tyre denonconin dhe në faqe të ndryshme në rrjetet sociale se përgjigjet të testit janë gjetur në literaturën e vitit të dytë të mjekësisë. Kto pastaj se sa të vërtetë ta mbetet për të parë, ndërkohë ministra Eviz Kushi ka reaguar në orët e para të mëngjesit nëpërmjet një deklarate, duke thënë që është konstatuar tashmë nga ekspertë, është konfirmuar se ka qenë shumë korrekt testi, madje deklaruan maturantët se do të protestonin sot përpara ministrisë së arsimit, ka qenë një numër i pakët prej tyre që kanë qenë në orët e para të mëngjesit të sotëm, ndërkohë që në lidhje të drejtë për drejtë me Skype do të kem ekspertin e arsimit Ndriçim Mehmeti. Zoti Mehmeti, përshëndetje nga ABC Live. Përshëndetje dhe juve. Besoj e keni ndjekur gjithë vazhdimin e këtyre diskutimeve, sepse kam përshtypjen çdo vit ka problematika të tilla, ka nga kontestime nga ana e maturantëve, njërë thonë provimi vështirë, pastaj problematikat për çështjen e teknikës, mënyrës se si zhvillohet provimi, dihet histori shumë e njohur tashmë që një orë përpara provimit del testi, nuk e di se nga ka rrjedhje informacioni dhe nuk e di domethënë. Si e keni parë këtë vit testin e maturës në tërësi? Po në tërësi ka qenë një proces i cili ka pasur të njëjtën vazhdim. Me asnjë shtatë 20 minuta mbrapa, 30 minuta mbrapa kanë dalë të tezat, pastaj nuk ka pasur ndonjë kontestim shumë të madh kundërshtimi, dhe kundërshtimi që ishte për biologjinë duket që ka qenë një kundërshtim që nuk gjeti dot vërtetim, për faktin se ministrja ju a dogji letra të dorë maturantëve, nxori. Madje ministri Andjes të ndërpres deklaroi që do të bëjë publike disa nga testet e maturantëve që i kanë zgjidhur të gjitha rezultatet. Do të thonë bëhet fjalë ndoshta për ata maturante excellent. Çka tregon kjo që realisht është i zgjidhshëm poshtë në bazë të nivelit në fund të ditës? Qartë. Tani një gjë duhet të jemi të qartë parimisht që tezat e maturës tetrore kanë një domethënë ka një mënyrë hartimi që dihet. Janë 40% pyetjet që janë pyetjet të nivelit bazë, 40% të nivelit mesatar dhe 20% të nivelit të lartë. Nëse do të shkosh në shkollë të lartë dhe ti je vërtet ajo që quhet excellent, sidomos në degë të cilat kanë një shkallë të lartë vështirësie që ne e dimë jo këtu, por në gjithë botën, siç është shkencat mjekësore, pra ku janë mjekësia, farmacia, stomatologjia, e kështu me radhë, duhet që lëndët kimia apo biologji të kesh të një niveli shumë të lartë. Duket që teza, thash, nuk gjeti do të vërtetim pretendimin e maturantëve, pasi notat ishin të larta. Ministrja me të drejtë tani, pavarësisht se mund të kemi kritika sa duash, por me të drejtë i thotë që kjo është një tezë e zgjidhshme, mund të nxjerrë 4-5 teza që të tregojë se ku është ajo, por nuk është kjo analiza. Mua më duket tepër e thjeshtëzuar situata, sepse ministrja duhet të nxjerrë njëherë kush i nxori tezat, sepse vjet premtoi padi penale për ata që nxorën tezat. Si vjet që nxorën kolekte vet në rrjetet sociale, nuk bëri asnjë padi. Nuk pati asnjë të ndëshkuar, nuk dimë ne të ketë ndonjë të ndëshkuar për daljen e jo, ne ndëshkimin e kemi gati, po na mungon pastaj autori. Jo, po autori. E kam fjalën që penalitetet janë bërë të ditura tashmë, po me autorin kemi probleme se nuk dihet se kush i përhap këto teza. Po penalitet. Un dua të di se si ka mundësi që një nxënës hap testin, fotografon testin, pra gjej kohë të fotografoj testin, e dërgon testin, merr dhe përgjigjet e testit dhe askush nuk e sheh. Kemi 33.000 maturant që i vëzhgonin 7.000 mësues. Pra i bie raporti 1-5. Më pak se 1-5, po themi 1-5. Si ka mundësi 5 nxënës nuk monitorohen dot? Kush janë këta që i ka lejuar? Kush e ka lejuar këta hajdutllëk? Sa hajdutllëk është? Të marrësh tezën dhe të kopjosh, kopjimi quhet hajdutllëk. Në gjykimin tim nuk ka ndonjë kopjimi, nuk është për disa është mburje, sigurisht, që mburen, që kopjuan. Këtë analizë ministrja nuk na e bën dot. Ministrja nuk na bën dot analizën se çdo thotë që kanë dalë shumë mirë në tezën e biologjisë. Ministra nuk na bën dot analizën si ka mundësi që vetëm 4 shqiptarë, pra 4 maturantë, din shumë mirë gjuhën. Din gjuhën shqipe shumë mirë. Kjo mund duket ironi, është qesharake, po 4
A shu shifra, 4 kanë marrë 10-0-0. Kështu shifra. Si ka mundësi që në një qartë të vogël, pavarësisht respektit që mund të kesh etj., dhe marrin 210 dhe nuk është e njëjta gjendje në Tiranë. Pra duket se në periferi ne kemi një mësimdhënie shumë cilësore se në qendër, të paktën nga rezultatet e maturës. A janë të vërteta? As janë të vërteta? Ne këtë analizë nuk e kemi. Ministri e mbylli sot analizën. Sot për mua ajo e mbylli analizën e maturës. Nuk kam analizë mature. Ajo tha do të nxjerrë dhe këta të shkëlqyerit, ja ku i keni, edhe hapini syt, mësoni si këta se unë s'kam çaj u bëj. Faj, kujt i ngelet? I ngelet pra nxënësve. I ngelet prindërve. Që nuk kam punuar sa duhet me... Po paka shumë, zoni Mehmeti, se kështu ka funksionuar çdo vit, dihet tashmë që përgjithsisht në qarqë, apo në rrethe më të vogla, ka një ngritje notash, ka një rritje fiktive. Dhe nëse i krahasoj me nivel arsimor, flas për cilësinë, dihet që diferencat janë të mëdha edhe të dallueshme. Po, është në fund të ditës universiteti ai që bën këtë lloj selektimi, këtë lloj përzgjedhje dhe këtë lloj selektimi për pjesën e kush vazhdon pastaj sistemin universitar dhe kush jo? Sigurisht, universiteti ka pjesën e vet. Mire, universiteti do ta marrë gjithë pjesën e vet përderi sa është autonom. Tek ne është, jemi njëna vëndet e pakta, unë nuk ditë këtë dhe një model tjetër, e kam pohuar edhe vet. Zyrtar të arsimit të Ministrisë së Arsimit që të vësh mesatare. Nuk ditë në një vënd që ka mesatare, që e dhe qeveria mesatare. Mesataret, kriteret, kushtet i vë universiteti. Dhe universitetin pastaj bën atë që thatë ju për zgjedhje. E kuptoj. Por dhe universiteti, po. Jo, jeni për këtë pjesën për heqjen e mesatares, si të thuash që në formë tjetë universiteti, në formën e një hinke, që tjetë t'jepet mundësia gjithve për shkuar në universitet, pastaj për të dalë, të ngushtohet për pjesën... Gryk në hyrje dhe hing në dalje. Pra, kjo duhet të jetë universiteti. Si është ndodhë kudo, shiko, ju ai keni dëgjuar, ne kemi njerëz tanë. Edhe ju e keni dëgjuar që shkojnë në Itali 1000 veta dhe përfundojnë arsimin 150 veta. Sepse mos harroni një gjë që ka dhe disa kritere që i vë, si thuash, edhe shkojnë dhe tek punësimi. Pra në qoftë se ju mbaroni gazetarinë brenda një kohe që është koha normale dhe unë e mbaroj pas 2 vjetësh, prioritetin e parë keni ju në tregun e punës. Pastaj e kam unë, sepse fillojnë ata që ajo që quhet merita. Pra meritokracia, vendoset meritokracia në bastë notave, në bastë të gjithave, por ne këtë duhet të mësojmë që një klasë të pa. Ne për fatë të keqë i kemi ushqyer me korupcion fëmijët që në klasë të parë dhe deri në klasën e 12. Çdo thot kjo? Kjo do thot që ne që në klasë të parë, prindrit, paguajnë, sepse s'kanë ku t'i lënë fëmijët e vetë, paguajnë mësues që i mbajnë ata në shtëpitë e tyre deri sa të vinë. Sepse shkolla jonë është e hapur vetëm 4 orë, pastaj mbyllet, dhe që është një çështje tjetër, diskutimi, që shkolla duhet të jetë 8-4, jo për t'i dhënë thjesht mundësi prindërve që t'jetë të qetë në punë, po për të kryer atë që është procesi më i rëndësishëm në gjykimin tim që ka shkolla. Po çfarë duhet ndryshuar pastaj, se nëse referohemi për shembull klasave të para, 8-4, të mbash një fëmijë 6 vjeç, 7 vjeç për 8 orë, çfarë ndodh? Po pse vetëm ne e mbajmë 8 orë? Po ne çfarë duhet t'i ofrojmë tjetër? Se kam përshtypjen se nuk është e njëjta si funksionon sistemi arsimor jashtë dhe se krahasojmë gjithë një veten me Italinë, me Gjermaninë. Po çfarë ofrojmë ne këtu në Shqipëri është ideja? Se nuk do të mbash të lirun pas bankës fëmijën 8 orë, 6-7 vjeç. Do të thonë çfarë do t'i ofrojmë ne për ta mbajtur të angazhuar në mënyrë që fëmia edhe mos të lodhet, edhe mos po. Pra ato që quhen veprimtari argëtuese. Pra që janë sporte, janë piktura, është muzika, ku fëmija të shfaqe ato që quen aftësit e veta, hobet e veta që ka. E para e dyta, ne kemi një grupë fëmijësh që për fat të keq tonin politet, se nuk politet vetëm në Shqipëri, që kanë probleme dhe aftësi dhe nevoja ndryshe, ku më mirë se shkolla nuk mund t'i asistojnë dot prindrit, sepse ka prindrit që nuk e kanë dot shkollimin e dur dhe nuk e kanë dot aftësin për t'i asistuar. Këta, dhe duke nxënësit me vështirësinë të nxënë, pra ka shumë element që u bë. Juve ju kujtohet, por nuk flitet më këtu. Ju kujtohet që u bën disa, thoshin, shkollat me ushqim, u haruan. Nuk kemi më shkolla me ushqim. Shkollat që do bëjmë mësimet e shtëpis në klasë, edhe kjo, u haruan. Pra, po të shkojnë pastaj të kjo, sepse për të ardhur te klasa e 12, pra te 18 vjeç, duhet të shikojmë këto hapa, si vjen, mos e shikojmë fundin.
Se pyetja është si erdhëm, si mbritëm deri këtu, që kemi probleme. Dhe ne, në klasë të 5, përpiqemi, me dojë mos që fëmija ta tolerojnë një qik në problemet e klasës të 5, se më ikën vënd i punës mua, si mësus, pra duhet të dali sa më mirë klasa ime. Pastaj klasa e 9 themi, hama se provimi e lirimi janë, punë e madhe, se s'kan ku shkojnë. Dhe pastaj ata mësojnë me këtë lloj tolerimi dhe në klasën e 12. Mësimet private, se ju thot me të drejtë si mund ta mbajnë. Po mirë, ai që e mban, çfarë bën ai? Mësimi bën. Na mësimi në mësim shkon fëmia. Se ai nuk e se i bën kurs kërcimi ai mësuesi që e merr. As kurs pikture, jo. Ai mësimi bën prap. Ai e stërlot. Edhe një herë fëmijën. Po ne jemi të lumtur sepse ai nuk do bëj më mësim, ne vim të lodhur na puna dhe nuk merremi më ka gjatë me fëmijën etj. Pra, në këtë kuptim, ne unë do të thosha që ne kemi nevojë për një analist të thellë të sistemit. E para, e dyta, kemi nevojë që të bijem dakord, të ulemi, nuk ka rëndësi këtu politika. Është një çështje arsimore, është çështja e të ardhmes së shoqërisë. Të ulemi dhe të vëmë një kornizë. Këtu e 30 vjet, çfarë do të bëjmë me arsimin? Dhe ta paraqesim në parlament dhe mos të lëvizë askush. Një ministër i mençur, i çmendur, i ditur, i paditur të vi, mos të lëvizë nga kjo kornizë. Ne kishim një listë të arsimit dhe e kemi akoma 69/2012, që ka marrë nja 90 e ca vota në parlament që nuk i duhej. Pra ku palët ranë dakord dhe e pan të arsyshme që ishte një ligj i kohës, që i shërbente kohës, erdhë u ndrua qeveria në 2013, të njëjtit njerëz që e votuan, të njëjtit njerëz e prishën. Prap ligjit. Që nevojë kishte për ta prishur ligjin? Në vend që të merreshin me gjëra të tjera. Ne s'kemi atë investim që tham 5% në arsim. Sepse po ta kishim atë investimin 5% në arsim, sot do të flisim ndryshe. Po mirë, kur flasim pak për maturën e këtij viti, nisur nga fakti që shoqëruar me tërmetin në 2019-ën apo edhe me pandeminë që e kanë zhvilluar mësimin online edhe ndoshta hartimi i testeve ka qenë i një vëmendje të veçantë pikërisht për këtë arsye, se edhe mësimi online ka krijuar boshllëqet e veta ndoshta. Nga këto nivele, niveli i testit, i hartimit të testit, niveli flas për pjesën e rezultateve që dolën në gjithë Shqipërinë, gati 29.800 maturantë mos gaboj. Nëse një parafrim të kësaj shifre, rrumbullakosje. Çfarë mund themi për brezin e ri që do të hyjnë auditorët e universiteteve këtë vit? Çfarë cilësie, çfarë niveli? Shto, ata do kenë një cilësi të diskutueshme për ato arsye që ju thatë. Pra pandemia, tërmeti, shkollat e shkatruara, disa shkolla akoma nuk janë rindërtuar, u shdashu të bëjnë mësim me turne pa turne, dhe kjo do të vret dojë mos në arsimin e lartë. Pra do të shikojnë pasojat në arsimin e lartë. Janë par pasojat edhe më përpara, tani më fali do t'jene edhe më të dukshme, sepse ju me të drejtë vretet që tërmeti pandemia kapi dhe sidomos, po të kemi parasysh tërmeti kapi atë grupë populate që ne e kemi më të dëndurë, pra Vorë, Tiranë, Durrës, Thuman, Fushkruj, ku ne kemi edhe pjesën më të madhe të popullsisë dhe përjedhoj edhe pjesën më të përqendruar në këto zona. Maturantë, pra më të përqendruar në këto zona. Prandaj them do një analist të thellë. Për shembull, ne duhet të shohim sa student do të shkojmë ne në do të shohim në programe të ndryshme mësimore dhe të marrim nga universitetet cili është rezultati i tyre. Pra, ka disnivel mes arritjeve që ata kanë pasë të shkollë të mesme dhe vitit të para apo vitit të dytë, dhe kështu bëjmë një punë me të vërtetë studimore dhe që na hynë në punë që të shqirbej të ardhmes, që të riparojmë ato që kemi bërë. Sepse nuk është faja atyre që s'kanë bërë mësim, është faja jonë që nuk u krijuan kushtet për të bërë mësim. Dhe unë ndosha do të isha, dhe sigurisht besoj se është marrë parasysh, që programi i orientues duhet të ishte në 60% të pjesës ku është bërë mësim efektiv, pra të vitit të fundit. Dhe pjesa tjetër, sigurisht edhe me ato që quhen konsultime intensive, mund të arrije që maturantët të ishin të përgatitur dhe të shkonin të qetë në provimin e në provimet mirë, e një dhe një pyetje fundi përpara se largoheni se di që keni edhe impenjime të tjera. Një thirrje për maturantët momenti që do vendosim për degët për cilat duan që të studiojnë në universitete. Çfarë do thotë eksperti i arsimit Ndriçim Mehmeti? Duhet që të shikojnë realisht se cilat janë forcat e tyre. Pra të shikojnë nëse mesatarja e tyre vërtet është 9.8 apo është 8.8 reale. Pra ajo që thatë ju, a ka pas aktivitet apo jo? Duhet ta bëjnë këtë sepse është e ardhmja e tyre, mund të dëmtojnë të ardhmën e tyre.
E dyta, duhet të zgjedhin ato profesionet të cilat i pëlqejnë ata, jo profesionet që quhen trendi sot, se po ikim jashtë shteti si infermieria etj., sepse ne shqiptarve më shumë se çdo gjë na duhet dituria. Pra ne nuk kemi, jemi shumë pak të flas brenda këtij territori që kemi dhe na duhet më shumë dituria. Na duhen edhe përkthyes, na duhen edhe mësues të mirë, na duhen edhe inxhinierë të mirë, na duhen edhe në fushën e peshkimit, të bujqësisë etj. Dhe së fundi do të dëshiroja që maturantët në këtë vit dhe në vitet e tjera të tregojnë integritet të plot, që do thot ata të përpiqen të marrin çdo gjë me djersë, sepse vetëm kështu mund t'i hapin, t'i çajnë në rrugën vetes dhe të na sjellin një frym tjetër në këtë shoqëri kaq të molepsur që ne e kemi sot. Zoti Mehmeti, shumë faleminderit dhe besoj është shumë bukur ta mbyllim këtë bisedë bashkë në formë të tillë, edhe një mesazh, një thirrje për gjithë maturantët që po na ndjekin edhe drejt për së drejti, po edhe në YouTube momentin në kanalin e YouTube kur dali intervista. Faleminderit shumë, ju uroj punë sa më të mbar, zoti Mehmeti. Ju falenderoj dhe unë dhe ju uroj punë të mbar. Faleminderit.